Jemi duke ndjekur live edhe parlamentin, por edhe zëvendës kryeministren dhe ambasadoren. Zonjës Balluku, sa po është dorëzuar progres raporti, ku vjet në duke kritika ndaj miratimit të mundshëm të amnistisë fiskale dhe rrezikut që mund t'i kanoset vendit nëse kjo miratohet sa i përket integrimit europian. Është pikërisht momenti kur po përgjigjet sërish zonja Balluku për këtë pyetje, ndjekim. Parashikim hipotetik që amnistia sekuestrimi në drejtësi. E nderuar gazetare, besoj që ju e keni të gjithë të drejtën, bazuar në ligjën e informimit, që të kontrolloni se si është bërë pyetja, që s'ka qenë vetme apo jo, ka pasur disa pyetje në konsultimin kombëtar dhe sa përqind e popullsisë ka marrë pjesë. Kështu që ndodhen sot e kësaj dite fizikisht të gjitha përgjigjet dhe pyetjes së shtruar i është dhënë një përgjigje. Kurse pyetjet tuaj për sa i përket heqjes së taksës së karburanteve, nuk më rezulton të ketë pasur një konsultim publik dhe sërish në mënyrë hipotetike ju në këto momente po thoni që të gjithë shqiptarët duan të heqin taksën e karburanteve. Kështu që padyshim ju mund t'na sugjeroni që ta hedhim në konsultim publik çështjen e taksës së karburanteve dhe padyshim çdo konsultim publik ka nga pas një punë shumë intensive të specialistëve dhe të analistëve financiar që vjen nga Ministria e Financave, pse taksa e karburanteve duhet hequr ose pse jo, apo pse amnistia fiskale duhet bërë, apo pse jo në aspektin financiar gjithmonë, por prandaj janë dhe partnerët për të na thënë edhe rrisjet ligjore që mund të ketë. Faleminderit. Pyetje tjetër. Blerina Gjoka, Qendra Bir.